Unë besoj që do të kemi arsye për të qeshur shumë edhe në këtë edicion. Do të kemi aty këngë, valle, qejf pa fund. Kemi shtuar një box prej xhami, ku besoj do të konsumojnë shumë kohë. Kemi shtuar për herë të parë në një box, është një hapësirë veranda këtë vit, është e gjitha e veshur me xham, një sipërfaqe shumë luksoze që shumë njerëz që e kanë parë thonë kjo nuk ngjan shumë e fermë, po ne e kemi çuar pak më tej, e kemi çuar në një fermë luksoze amerikane këtë vit të fermën në nivel investimi. Kemi pishinën për herë të parë këtë vit, që nuk ka qenë në dy edicionet e shkuara, sigurisht ka qenë një përpjekje për t'i futur banorëve pishinë në ditët e nxehta përmes asaj pishinës portative, po këtë vit është një pishinë e përhershme që do ka zënë vend tashmë në Dhe temperaturat në këtë periudhë janë të larta. Temperaturat tani do t'i kemi në favor, dashtë Zoti, edhe do të shikojmë spektakël shumë të bukur.